Imitatelli afundit, but the truth is water flows in either direction in either hemisphere. Por e vërteta është se uji shkon në secilin drejtim pa ose clockwise ose anti-clockwise në secilin hemisfer, kur kemi të bëjmë me either, pra secila nga të dyja është thelbi ose këtë ose andaj vetëm për dy alternativa, jo më shumë. There is something called the Coriolis effect, in which the direction of water flow is affected by the Earth's rotation, but that only applies to huge bodies of water like the Atlantic Ocean. Actually, the direction in which water spirals down a pipe is largely dictated by the design of the receptacle it is flowing out of and the plumbing it is flowing into. Është diçka që quajtur efekti Coriolis, në të cilin drejtimi I rrjedhjes së ujit ndikohet nga rrotullimi I tokës. Por kjo vlen, applies to, kemi marrë disa herë, kjo vlen vetëm për sasi gjigande uji, pra bodies këtu është mas ose sasi. Të tilla si Oqeani Atlantik. Në fakt, drejtimi në të cilin uji shkon spirals down a pipe, pa shkon në formë spirale në tub, ka shumë, kjo lagjë di këtu është sërish në folje për të letë themi mësë shumëti e diktuar nga dizenjimi i enës receptacle është në zyrtare I enës nga e cila jo po del flowing out of dhe sistemi hidraulik letë themi të cila jo futet ose kalon flowing into pa që kalon në përmjet fjallë për fjallë flowing into. Sharks don't get cancer. Peshkaqent nuk krijohet asnjëherë kanceri. This is a distortion of the truth in that shark blood contains a compound that reduces the ability for tumors to process waste, which inhibits tumor growth. It's a very promising field of inquiry for cancer scientists. But before you invest in a bottle of shark's blood, it's worth bearing two facts in mind. Firstly, no practical application has yet been developed for humans, and secondly, sharks do get cancer. It's relatively rare, but not impossible. Ky është një shtrembërim I së vërtetës, distortion, përveç faktin in that, që thamë dhe pak më sipër, gjaku I peshkaqenit përmban një përbërës kimik, compound, që redukton aftësin për tumoret që të procesojnë mbetjet, të cilat pengojnë inhibit rritjen e tumorit. Është një fush shumë premtuese kërkimi of inquiry për shkencëtarët e kancerit, por përpara se të investoni në një shishe gjak pishkaqeni, ja vlen të kini parasysh bearing two facts in mind, pa bear in mind, kemi marrë mos nga bëjt dhe të pak të dhe njerë tjetër, kje parasysh, dy gjëra, dy fakte në mendje. Pikë së pari, asnjë aplikim praktik nuk është krijuar për njerëzit, dhe së dyti, peshkaqent I zë kanceri, pra dy gjetë kancer, duja është për të shtuar theksin. It's relatively rare, but not impossible, është goxha I rallë, relatively, por jo I pamundur. Glass is an extremely slow-moving liquid. Gjami është një lëng jashtëzakonisht, pa një lëng që lëviz jashtëzakonisht nga dalë.